Futemi edhe njëherë në debat. Pyetja është kjo, përtej teknikaliteteve të projektligjit. Ervin, tu dhe më dëgjo. Përtej teknikaliteteve të projektligjit, pro dhe kundër në rastin konkret edhe në këtë panel. Nëse do të bëjmë një përllogaritje me të ardhurat që gjeneronin base sportive në 2018, sa do të jenë ato dhe sa do të jetë konkretisht ky 15% që do të ndahet në rastin konkret midis sportit dhe kulturës? Dëgjo, e para punës njëherë është e tmerrshme që deri në 2018, pra nga viti se di kur janë hapur këto salonet e basteve në Shqipëri, deri në 2018 që u mbyllën, është e tmerrshme që asnjë lek nuk i shkonte sportit. Ky është gabim shumë i madh. Tani, u bë shumë mirë që 15% e kësaj shifre nuk e kam idenë, sepse kjo varet nga se si do të luhet, varet sa do të luajnë të këto llogaritë e lishme, sa do të vazhdojnë të luajnë të llogaritë e palishme, se mua unë kam mendimin që ofsha unë i gabuar, që njerëzit do të vazhdojnë të luajnë të llogaritë e palishme, sepse kanë më kollajllëk aty. Thot ai sa të shojë unë në bankë, ta marri vesh gjithë banka, që unë luj bigjoze, duke ditur që këtu thashe themet janë fantastike, do më, me zi presin njerëzit bëjnë thashe theme, me zi presin. Kështu që mua më rezulton që njerëzit do vazhdojnë të luajnë në xhez. Kështu që prandaj jam për këto sallonet fizike. Mirë po, këto 15% nuk duhet i shkojnë as inovacionit, as kulturës. Dëgjoj, paradigmi se edhe diçka. Po, për shtuaj, paradigmi qëndron edhe për atë që shkon në bankë edhe për atë që shkon te këto objektet fizike për ta sqaruar këtë pjesë. Jo, këto objektet fizike shkojnë njerëzit që në thojza, kanë këto më. Po, aty s'ka thashe teme, kurse aty në banka i do piketojnë. Po, pra, bledi që shikojnë, nuk e dalojnë do të në një lokal. Po, Ilir, ku jeton ti, në Suedi apo Shqipëri, vla? Në Tiranë, prej vitesh. Po, e pra në Tiranë, po gjithë banka aty do të ta bëj me shenjë, erdi këtë bastagjiu. E shikon, do t'i thot qogje, se shikon, i ladhe i 100.000 lekë.